janë plot 103 milion euro të paguara për një shërbim që nuk është kryer, atë të cenerimit të mbetjeve. Ligji organik i buxhetit të shtetit e ka të shprehur qartë se për të kryer një pagesë thesari, duhet që kërkesa të jetë shoqëruar nga dokumentacioni që vërteton kryerjen e shërbimit përkatës. Si është e mundur që paska ende zyrtar të Bashkisë Tiranë dhe Ministrisë Infrastrukturës, të cilët e kanë për detyrë monitorimin e zbatimit të kontratave koncesionare, të cilët vazhdojnë muaj pas muaj, prej vitesh tashmë, të firmosin fatura për miliona e miliona euro për diçka që nuk ekziston, jo vetëm që pagesat nuk janë ndërprerë, por kërkohet që të paguhen detyrimet e prapambetura. Ndaj i bëjmë thirrje Ministrisë Financave që të ndërpriten me njëherë pagesat nga thesari i shtetit për inceneratorët fantazëm. Gjithashtu i bëjmë thirrje dhe SPAK-ut që të thelloj hetimin dhe gjurmimin e miliona eurove të paguara, me qëllim që ato të rikthehen në arkën e shtetit dhe në xhepat e taksapaguesve shqiptarë.